Dieta e punë, qytetarët nuk jenë të knasin me ta, jenë të lodhën, për shinit, edhe rrugët nuk jenë shtu, për shivit, asë për pensioner, si dhe mësë për pensioner, është fatkecije madhe, këta jenë babalartë e qytynit që jenë funksionën, djemë të tyne, dhe pak me pas një dinitet vile, jenë metë pa dinitet, jenë metë, për shijet, veç më shku të mjeku për shemëllë sa banë barnat, nuk, një qine ershe nuk mundet me përtheku. E si pas ju ga është e përbalushme që ke përshqitarë? Nuk është, për shqitë për thamë për njerë, është e pa përbalushme. Pa të kësisht ma pa përbalushme është për ata që më vorën veç për që ty në të ardhënave. Se për shemëllë për thamë une, apet e kam dikan, e kam vajzën, më ndihmën, po ka dhe asi si mjerisht, as ka kush ja qilë dirën, as kush e ndihmën, pra ndeja metën, mshiren e institucioneve tona. Qytetarët i ka metë veç fjalla, si ka metë kush gja. Na veç për i dhamë që të përshtypje tona dhe halët e dirët e tona, po nuk po mu me kush gja me ndiku. Jo mirë, se me këto kushte edhe me këto tarna që i ka Kosova, shtirë se dëja dalin qytetarët. Mas shumë ti dëmtojnë qytetarët e thjeshtë. Dohet bile me ndihmu e qytetarët me subvencione, me ndishka në këtë kohë dimrit, e këto jo me shtretimit qmimeve edhe me shtretimin e rrymës. Në krasi me tarna edhe me standardit të Kosovës, kjo edhe është e tepërt. Po do të dëmonë ma se përse popullata është lodhë, është e të mërshme kjo, shpenzime ka shumë të mëdhaja. Edhe se janë duhet në marë një hapë ma konkret që janë, shikje po nduke të është e pale gjikshë. Po ti veqë e populata shambullin në leo dhe nësi, pjesa dërmu së është ta punë, sen, kjo është e të mërshme mirë, po nuk e di. Keq është dhe keq, keq për Kosovën si vend qëfare është, të ardhonat e vogla. Po mirë është edhe me kursy, pak shë që letë ndrojnë ato, si me thojnë, pajisje që i përdorin, që argjojnë ma pak ju vjenë si njëjtë. Keq është keq, jo, ka mundësi, mos me rritë, qeveria le t'imbulan që ato 14%. Heq, së du. Po petë ma mirë që ta shënëzehet ko asë me rritë dimnit,